Fjalë për të marrë një votë më shumë se sa këneta, se kjo është më e thjeshta që ne mund të bëjmë. Këtu bëhet fjalë për t'i dhënë Shqipërisë të gjithë së bashku mundësinë që të vrapojë drejt objektivit, që të mos ndalet në asnjë minutë në kryerjen e negociatave, që të firmosim marrëveshjen në 2027-ën dhe që Shqipëria 2030, mbasi të ketë marrë miratimin e 27 parlamenteve të vendeve anëtare, të ulet në tryezën e Bashkimit Europian dhe ta garantojë përfundimisht, ta garantojë përfundimisht, ta garantojë pa asnjë mundësi prapakthimi. Vetëm ne, vetëm ne, Partia Socialiste e Shqipërisë, populli socialist dhe progresist, unë, ju, të gjithë bashkë, mund ta mbrojmë drejtësinë nga ofensiva e bufit, bretkocave dhe mushkonjave, që siç e keni parë përbetohen se në 12 maj do shkrijnë SPAK-un. E vërteta është që në 12 maj ata thjesht dhe vetëm do prezantohen me Noc Rrokun.